Karamuçu, çfarë tregon kjo, sepse themi onertaja, pro heshtja e grupeve kriminale, edhe kur ato janë zhdukur, ato kanë vazhduar të heshtën, nuk e kanë treguar një ditë. Ndërkohë shikojmë që ka ndryshuar diçka ndër. Por pse ndodh kjo? Çfarë ka ndryshuar në në sjelljen e këtyre elementëve kriminale? Kanë më shumë frikë njëri tjetrin, kanë më shumë respekt për shtetin, çfarë? Për policinë? Së pari më duhet të falenderoj dy persona të cilët si rallë herë kanë zhvilluar një operacion, një mësuar që të operacion ta drejtoj SPAK-u, BKH-ja, por drejtusi organizatori kryesor ka qenë drejtori i policisë qargu Tiranë, Tonin Voce, dhe koordinusi ka qenë drejtori i departamentit policisë kriminale, Nejtan Albati. Të dy këta kanë shumë kohë që meren me këtë, sepse kanë qenë persona të skeduar dhe një grup tepër i rrezikshëm që kanë 12 vrasje në kurizin e tyre. Mos folur për shkatrim prona me eksploziv, për gjobvënje, për tentativa vrasje e kështu me radhë. Tani në rastin konkret py Tafani që na u kthye në të penduar, ka qenë skeduar siç tha dhe kolegja për fillimisht për për vrasjet vetëm tentativë dhe pastaj për vrasjen në bashkëpunim. Por jo vetë ky ekzekutor. Kur ndodhi ngjarja e Astirit, ky është kapur nga kamerat e sigurisë, por nuk është arrestuar më njëherë. Në kamerat ka dalë që ky është identifikuar si një person që i përket grupit të lartë axhis. Pra thoni që është nuk e kanë lënë qëllimisht të lirë. E kanë lënë, vetëm e kanë ndjekur nga pas. Kanë bërë një hetim për manual. Prandaj më duhet të falenderoj si rallë herë, se unë normalisht jam një oponent, punoj me policinë e shtetit, por nganjëherë mundohem që t'i kritikoj për të përmirësuar, por këtu nuk ka asgjë për të kritikuar. Përkundrazi. Jo, ka qenë nga ana që ka qenë spektakolare, po pse ata e kanë lënë. Ja se po ta sqaroj në 5-6 javë në ndjekje. Dhe pastaj i është vendosur një aplikacion i ri që ka vërtet forca operacionale, nuk duhet të thënë se kanë përmendur disa gazetarë, sepse është sekret, por që logon shumë mirë, jo me antena në cilën zonë, po në cilën vend je, me milimetra ku je aktualisht. Shkarkohet në celular në mënyrë teknologjike të caktuar nga policia kriminale dhe fillimisht përpara se të shkonte në lushje, e kanë kapur në një servis makinash. Ta i servis makinash ku ky e viziton dhe pasere për të marrë pjesë, për të ndruar, etj. Etj. Aty kanë kapur dy makina ku kanë marrë profile biologjike për dy vrasje. Duke faktuar që ka qenë dhe ky, e kanë thirrur më pas, e kanë arrestuar, dhe ndërkohë që ky fliste që po kam qenë Astirta e doshin po vrasjet, dhe e kanë bllokuar. Ai është dorëzuar më një herë në kuptimin dhe emocional, është kthyer siç i themi ne, kur i marrim në pyetje. Dhe çfarë ka bërë këtë që të çlirohet dhe të flas? Dy arsye. E para, ky dënohet deri 20 vjet burg për veprat që ka kryer, vetëm për grabitin e Astirit. Jo për bashkëpunimin vrasje që shkon deri burgi përjetshëm. Por grupi është përbër. Lart Axhiu është i arrestuar në Janin. Është kërkuar ekstradimi i tij, për vrasjen që ka pasur në 2017-ën, mos gaboj, që gjykata greke e Janinës e ka refuzuar fillimisht ekstradimin, duke thënë që i rrezikohet jeta për shkak se në burgjet shqiptare është duke vënë dënimin rivali vet, Aldo Bare, no, sepse kjo përka që përplasja e madhe. Dhe aktualisht, për ironi të fatit, ndaj ati personi që është një anin sot, që rëndojnë 8 vrasje, ku është organizator dhe në disa ekzekutor, a i sot në burgu në Greqi mbahet vetëm për prishet të rendit qëtësis publike dhe për ike nga vëndin gjares me një aksident. Pra e mund të rohet shumë shpejt. A i mund të rohet shumë shpejt. Tani, me këto akuza që kanë dalë, do këtë një kërkesë e re nga ana e policisë shqiptare, po jo vetëm në Greqi, siç kanë dëgjuar sot në kolegët e policisë, por edhe në Interpol. Dhe me të drejtë ka thënë drejtori i përgjithshëm që po flasim me Interpolin. Interpoli ushtron presion që në kuadër të, në kuadër të bashkëpunimit evropian dhe ndërkombëtar, futur të lejë Europolin e Hagës, të bëhet e mundur ekzekutim, pse se ka rrezikshmëri evropiane ky person, nuk e ka vetëm për Shqipërinë. Pra, nëse lirohet në Greqi, ky mund të bëjë dëm në shumë vende të tjera evropiane. Pra kjo është arsye që ne kemi futur te këto institucione ndërkombëtare për të përfshirë dhe për ta sjellë në Shqipëri këtë person. Ndërkohë, Eleva, nëse na thuat diçka për Lart Axhiun, pra për personin për cilin temi Tafani duket ka dëshmuar më shumë, pra për aktet e supozuara kriminale që ai ka bërë. Në fakt Lajerti e ka nisur vrasjet që në moshën 18 vjeç. Është një person që është, ka qenë vetëm 5 vjeç ku ndodhi hakmarrja e madhe mes Artur Dajës edhe Aldo Bares dhe është rritur me frymën e hakmarrjes që në atë kohë. Dhe 18 vjeç vret një ish antar të bandës së Lushnjës, për cilën dënohet shumë pak dhe pasi del nga burgu arrestohet sërish, ka një karrierë domethënë të pasur, një CV të pasur kriminale. Por do ndalesha pak edhe tek ajo çfarë tha profesori,
vërtet është futur në lojë Interpoli, ashtu siç e tha edhe drejtori i përgjithshëm sot, por i penduar i Artan Tafani kanë nxjerrë në skenë edhe dy vrasje të tjera që janë kryer në territorin grek. Pra kjo do të thotë që ai vërtet mund të mbahet në burg dhe kjo do e çojë, nuk do e lejoj të lirohet nga burgu greqi, por nuk do të thotë domosdoshmërisht që ai do ekstradohet në Shqipëri. Pasi mund vuajt atje dënimin për vrasje që janë kryer në territorin grek. Janë dy shtetas shqiptar që janë vrarë atje. Dhe Artan Tafani thotë që i ka organizuar ai, por edhe i ka vrarë ai. Pra do të thosh që më në fund mbas ai nuk do lirohet, por mbas mund të mos vinë në Shqipëri. Pra mund të ketë një skem pasaj të Karamuçi që ai mos vinë në Shqipëri, pra mund të ketë një farë ndihmë që jepet. Hetimet i kemi filluar ne. Për ngjarje të rënda që ka ndodhur në territorin e Republikës së Shqipërisë. Shteti shqiptar në bazë kodit penal ka kompetencë, edhe në bazë kodit procedurës. Që edhe për krime të shtetit shqiptar të kryera nga vendet huaja ku nuk ka hetim mund t'i hetojmë ne po prap. Kështu që në këtë rast prevalon mundësia. Nëse marrëveshja e ekstradimit gjithsesi presupozon që ai dënimin që ka atë 8 vita vuaj në po mund ta kryej edhe por këto janë kërkime ndërkombëtare në kuadër të një arresti. Pra nuk kemi akoma gjykim dhe dënim për këto lloj veprash kaq të rënda që janë zbuluar nëpërmjet të penduarit drejtësisë. Do thirret do hetohet këtu dhe pastaj do dënohet. Dhe mbasi të vuajë dënimin, nëse nuk ka marrë dënim për veprat që ka kryer në Greqi, që fleti penduari, atëherë shteti grek mund ta thresi për të viruar më tej hetimet dhe për ta gjykuar e dënuar aty. Por radhën e preferimit të parë të kemi ne si shtet shqiptar. Tani këtu prandaj është futur Interpoli edhe si mediator, drejtori përmendi sot disa problematike që kemi kohë të fundit, jo vetëm me rastin konkret, por edhe me një vrasës të një organizator të vrasjes së një drejtorit, ish drejtorit policisë shtetit, që nuk na kanë ekstraduar, kështu që prandaj është futur si interlokutor në këtë rast Interpoli Lionit dhe Europoli Hagës, të dyja këto po koordinojnë që këta persona të vinë në Shqipëri.